e ditur këtë fakt, pra ky nuk është një fakt i ri, duke ditur këtë fakt e kanë votuar masivisht duke zgjedhur kryetar të Partisë Demokratike e Demokratët dhe më pas lider të opozitës duke marrë me diferencë vota në krahasim me partitë e tjera opozitare në zgjedhjet e 14 majit, çka e bën nuk po them që është avantazh, por nuk është në kushtet e tanishme kur janë kapërcyer, po themi, këto pengesat e shoh që është kapërcyer si ngjarje. Do të mbetem përsëri këtu. Duhet t'ja sipas jush, Zoti Berisha, edhe kandidat për kryeministër në zgjedhjet parlamentare apo jo? Politika ka Zoti Bardhi është e lehtë hapur që ndoshta nuk duhet të jetë. Unë mendoj që vetëm Sali Berisha duhet të jetë kandidati për kryeministër. Dhe kjo nuk është një çështje as pëlqimesh individuale, as logjikash që secili mund të ketë, po themi, ambicjet apo të parapëlqyerit e vet. Kandidati për kryeministër është ai që përcakton vota. Vota në opozitë ka përcaktuar që kryetari i opozitës është Sali Berisha dhe në demokraci funksionon që lideri i partisë më të madhe opozitare është kandidati për kryeministër, ai që udhëheq fushatën, ai që mobilizon fushatën, ai që ka përgjegjësinë ta çojë drejt fitores partinë politike dhe opozitën. Ne këtë debatin a duhet të jetë apo jo e kemi tek kaluar brenda, unë nuk kam qenë tek ata që kanë menduar që duhet të ishte Zoti Berisha, por fakti sot është se ai është kryetar i opozitës i pranuar edhe në Partinë Demokratike i pranuar po ashtu pa apo me pak kontestime, për të mos thënë me kontestime drejt fikes apo shuarjes, kështu që besoj që kandidati për kryeministër i opozitës në zgjedhjet e ardhshme duhet të jetë Sali Berisha edhe për një arsye tjetër, duke qenë se Zoti Berisha është në qendrimin politik të Partisë Demokratike i izoluar me pa të drejtë dhe izoluar politikisht, duhet që edhe për këtë arsye, për treguar mbështetje njerëzore për një gjë që qartësisht është përtej, po themi, përtej të drejtës, duke qenë se është i izoluar pa pasur ende akuza, po pa umbyllur hetimet, ndërkohë që shumë persona apo individ tjerë të mazhorancës të cilët janë në hetim, nuk ka asnjë mas të tillë që të jetë të paktën në proporcion me atë që ka ndodhur me kryetarin e opozitës. Po emri i Argita Maltezit të duket që mund të jetë një zëvendësuese e Zotit Berisha dhe do ishte gjë mirë apo gjë keqe për partinë më të madhe të opozitës, që të ishte një, po themi, një zëvendësuese përsëri nga njëta familje. Partia Demokratike nuk ka garë, siç e u thash, kryetari i Partisë Demokratike është Sali Berisha dhe kandidati për kryeministër në këndvështrimin tim, por edhe siç janë rregullat në politikë është Sali Berisha.